Dy persona kanë vdekur nga COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë, derisa vetëm brenda 4 ditëve betejën me këtë virus e kanë humbur 5 persona. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka bërë të ditur se 175 persona kanë rezultuar pozitiv nga COVID-19 nga 467 testime të kryera. Pacientët e prekur nga ky virus janë duke u trajtuar në klinikën infektive. Drejtori kësaj klinike, Arben Visha, i ka thënë se janë duke u trajtuar 11 pacient. Në klinikën infektive tani i kemi 11 pacient, gjatë ditës do t'i lëshojmë edhe 5 pacient dhe mbesin në repart 6 pacient. Tani e kemi një pacient që do t'a transferojmë nga qendra emergjente në mjekimin intensiv të klinikës infektive. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 105 pacient, derisa numri rasteve aktive me COVID-19 ka shkuar në mbi 2100. Pas rritjes të rasteve të reja të infektimit me koronavirus, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike dhe Ministria e Shëndetësisë kanë bërë thirrje për vaksinim dhe respektim të masave, duke kërkuar bartjen e maskës në hapësira të mbyllura.